Përshëndetje dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Elena edhe sot kemi një vlog të ri. Sot e hapa këtë vlogun pak me vones, sepse është mbasdite. Gjithë mëngjesin kisha punë, pastaj ndenta në shtëpi dhe lexova pak, sepse këtë kohë unë kam provime, kështu që me vlogët dua të më kuptoni. Po nuk dolën shumë të gjata, po një javë nuk kemi vlog. Dua të kuptoni sepse pastaj sa të mbaroj provimet do jem e lirë fare, nuk do kem universitet, nuk do kem asgjë. Kështu që pastaj do jem fokus në YouTube. Do keni shumë content mbas provimet. Por tani për tani këtë një muaj të më kuptoni. Edhe me që gjithë mëngjesin kisha punë njërën tjetrën, edhe është e diel sot, edhe nuk kam ndenjtur të bëj diçka të bukur, tash të shkojmë një xhiro. Kështu që duhet të bëhemi gati tani të vishemi njërën tjetrën, sepse sot është dita e fundit e Street Food Festival. Kemi këtu në Athinë, e bëhet çdo vit. Është një festival me ushime. Edhe shkon atje, ka ushime të ndryshme, ka burger, ka tacos, ka këto gjërat. Edhe mundesh të provosh shumë gjëra atje. Edhe desha t'ju marr edhe juve me vete, të shikoni edhe juve si është pak a shumë si experience, sepse edhe unë do shkoj për herë të parë. E pashë në momentin e fundit, edhe thoshte që është dita e fundit e festivalit. Edhe më që është dita e fundit, thash nuk dua ta humbe edhe këtë vit, dua të shkoj. Edhe sa unë bëhem gati, lyem njërën tjetrën, do ju lek këtu një unboxing e radhës ton. Jam shumë e lumtur sepse kam gjëra të reja t'ju tregoj edhe juve me haul unboxing njërën tjetrën. Kaq, shihemi për pak. Mirë se erdhët në një unboxing të ri në këtë kanal. Me zi po prisja të bëj këtë unboxing. Si që mundeni të shikoni, kjo është qesja. Edhe do ju them tani pak a shumë qa do ju tregoj. Në këto video të fundit, në këto vlog të fundit që kam bërë, kam thënë shumë herë që kam probleme me akne, kam probleme me puçra që më dalën gjithmonë dhe nuk e di qa të bëj, që i kam provuar të gjitha. Edhe para ca ditëve më kontaktovi një faqe në Instagram, dy goca nga Shqipëria që sa e kanë hapur profilin e tyre në Instagram edhe se kanë filluar një biznes të ri, kështu që isha shumë e lumtur edhe më pyetën çdo gjë për fiturën time, si është, është mikse, ndryshme, është e thatë, edhe në bazë të fiturës tënde të sugjerojnë edhe çka mundesh të marrësh. Përveç asaj, në profilin e tyre në çdo foto, domethënë në çdo produkte që kanë, shkruajnë nga poshtë çdo informacionet për produktin që shikoni. Edhe ky profil i quhet Skin Korea, mundeni të gjeni në Instagram, do ja ule edhe profilin e gocave këtu poshtë në description box, po doni të shikoni, po doni edhe juve të kërkoni gjëra. Jam shumë e lumtur sepse besoj që më në fund do jo gjej rutinën tim të sakt për fiturën time, do ju them edhe ndërkohë që i përdor qa efekt do më bëjnë, por tani do t'i hapim bashkë. Si që kuptuat, Skin Korea kanë produkte koreane që mua gjithmonë më dilnin në TikTok, në Instagram, edhe nuk i kisha provuar kur. Tu kam një letër që ishte brenda te pako, që thot 10 hapat e rutinës koreane, sepse rutina koreane njihet për shumë hapet që ka. Thot, hapi 1 në ditë larës vajore, hapi 2 larës ujore, hapi 3 eksfolius mask wash off, hapi 4 tonic, hapi 5 essence, hapi 6 serum, hapi 7 mask me flet, hapi 8 krem për syt, hapi 9 krem hidratues, hapi 10 SPF 50. Edhe këto janë veç për ditën. Shajnë veç në fundit sepse në ditë hapi 10 është SPF 50 edhe natën hapi 10 është mask gjumi. Paketimi që kam bërë është yll. Tani ja hapa. Edhe këtu brenda kemi këtë kutin. Le ta hapim. Duhet të vi më afër që të shikoni dhe juve tani më shikoni. Më shikoni. Do t'i provojmë edhe bashk. Tada! Me qatë filloj? Do filloj me këte produktin këtu. Është produkti parë, do të hapim bashkë. Produkti është kjo këtu që shikoni. Kam dëgjuar që është nga më të mirat. Kapi 1 në rutinën koreane, që do me thënë është një larës vajore. Është për të hequr make-upin. Ka brenda vaj, quhet ginseng cleansing oil. Ka brenda vaj soje, kështu që ndihmon me largimin e butë e make-upi, por ju bën cleansing
pressing shumë të thellë në fytyr, do me thënë nuk do ju ngellet asgjë. Kështu thot, do ta provojmë bashkë që ta shikoni dhe juve. Si u thash, të gjitha këto produktet që do ju tregoj janë për lëkura mikse, lëkura normale, lëkura që janë pak të ndjeshme, kështu që ta keni parasysh. Mezi po presa provoj, edhe do vazhdojmë me produktin e dytë që do kap tani një sekond ta gjej. Do vazhdoj me këtë produktin që është Pure Vitamin C Serum, që është hapi e rutinës 6, që ta shifni pak a shumë që kam zjedur, sepse disa gjera i kisha. Edhe ta hapim edhe këtë bashk. A kjo tani ka këtë që e ven branda këtu, janë të duja disi kështu që ta kuptoni edhe juve. Vitaminit C në përgjithsi vjet në mingjes, edhe gjithmon vjet me krem djelin nga lart, kështu që njerë vem vitamin C edhe pastaj krem djelin nga lart, sepse po dolem vetëm me serumin me vitaminin C, mbaruam, kjo ishte. Ky serumi tani parandalon plakën e lëkurës, përmirëson tonin e lëkurës, mban lëkurën të pastër, sidomos për akne edhe këto gjërat. Do ta shohim edhe këtë. Këtë më duket nuk do ta përdorim sot, do ja u tregoj nesër që do ta përdor në mëngjes. Kështu që do vazhdoj me këto dy maska. Janë për fytyrën. Kjo këtu tani është maska e parë. Maska e parë thotë që është nga muçinën e kërmillit. Më duket e them mirë, nuk jam edhe e sigurt. Të shohim. Hidraton shumë fytyrën, edhe ndihmon edhe me shenjat e akneve, puçrat me njërën tjetrën. Edhe unë për herë të parë në jetën time shikoj mask që është nga lëngu e kërmillës. Le ta provojmë edhe këtë. Edhe maska e dytë është kjo, që është me Black Bean Essence Mask. Kjo maska ndihmon me ndriçimin e lëkurës, me pastrimin e lëkurës, rigjalljen e lëkurës. Është me Black Bean, si që Black Bean Shqip. Me fasule të zezë. Edhe këtë nuk e kisha dëgjuar në jetën time kur, e që ekziston në mask. Kështu që prandaj më pëlqevi dhe thash ta provoj. Edhe kjo maska ka niacinamide branda. Kështu që është shumë e mirë edhe për fytyra akneike. Do vazhdoj me këtë kremin këtu, që është Happy 9 i rutinës, Calming Gel Cream. Edhe kjo të një është një krem hidratues, është i lehtë edhe është edhe pa vaj. Diçka që mua më pëlqen sepse kremrat e mia në përgjithësi si, më pëlqen mos kënë vaj. Ka brenda tea tree leaf water 10%. Lëngu që ka nga bemën e qajit, ndimon shumë me pastrimin e lëkurët, sepse është antibakterial. Një sekund të hapim bashk. Ky është kremi hidratues për fytyrën. Është shumë qetësues edhe freskues për fytyrën. Tani për behar, shumë do të ndihmoj. Vazhdoj me produktin e fundit që kam, është ky, Benetton Mineral Sun Cream. Është krem dielli. Isha në kërkesë për një krem dielli që do jetë super e mirë, edhe do jetë edhe lehtë tani për behar. Tani t'ju shpjegoj që kremi mineral që zgjodha unë ka disa ndryshime sepse ka edhe krema për diellin që janë mineral, edhe krema që janë kimike. Kur e ven në fytyrën tënde, të mbron direkt, kurse kremi kimike do diku te 20 minuta që të filloj të mbroj, të bëj punë domethënë. Ky kremi përshtatet edhe në fytyrat që janë më delikate. Ka SPF 50 që ndihmon me mbrojtjen e lëkurës nga rrezet UV. Krem dielli është nga produktet që duhet i keni, po nuk keni asgjë as larës as krem hidratues, duhet të paktën të keni krem dielli 100%. Është produkti numër 1. Edhe po të ketë dielli, edhe po mos ke diell, duhet ta vini kremin e diellit gjithmonë. Ky kremi thotë që hidraton edhe shumë lëkurën. Këto ishin gjithë produktet. Mezi po pres ti provojmë bashkë, ti u them si mu duken, por para se të shkojmë ti provojmë, do duhet ju them që për porosi në gjithë Shqipërinë mbi 50.000 lekë posta do jetë falas. Edhe në Kosovë për çdo porosi mbi 100.000 lekë posta do jetë falas. Edhe mundeni të përfitoni edhe 10% ulje në çdo porosi me kodin tim Eleana. Kështu që mundeni të shkoni, të shikoni, të provoni, edhe të më thoni dhe juve si ju duken. Edhe tani është ora të shkojmë ti provojmë. Tani me që është mbasdite, do përdor Larsin që ta heq make-upin që e kam që në mëngjes, cleansing oil it is. Aplikimi është shumë i mirë. Tani e shplejmë fytyrën me ujë, edhe unë do të laj fytyrën edhe me Larsin tim, La Roche-Posay. Do vazhdoj me atë. Larsi vajor më duk yll, e ndjej fytyrën të pastër fare. Edhe tani dua të provoj një nga këto maskat. Nuk e di kë. Më duket duke këtë. Ah, më bën shumë herë të mirë.
Tani po, tani ndihem një bukuri, një yll. Këtu te sajti thot gjithë informacionet poshtë fotos. E aplikojmë në një fytyrë të pastër, e lëm 15-20 minuta. Sa e hoqa maskën, kështu që lëngu që ngeli do ta bëj pak masazh, të thith lëkura me këtë këtu që kam. Stepi fundit për sot është kjo kremi. E aplikojmë edhe këtë. Të freskon tepër kjo kremi, të freskon tepër fytyrën. Shumë më pëlqen. Edhe tani ndi fytyrën, duhet të shikoni si është në këtë moment. Wow. Kaq. Edhe rikthehemi në programin ton. Jam super gati. Vesha këtë setin që i kisha marrë, po nuk e kam veshur. Tash tani është koha ta vesh, sepse tani natën do diçka të lehtë nga lart, po nuk do të e palto, sepse do plasësh vape. Kështu që tash kjo është një zgjidhje mirë me pantallon donat zibra nga poshtë, nuk e di po do më dallin njerëzit. Si më dallte edhe mami me këto, që më thoshte që janë si kostum nga burgu, por mua më pëlqejnë. Bëra edhe pak kaçurelka në flokët, u lëva edhe pak, po pres të vinte më marrin edhe do ikim. Kisha mundësi t'ju flas fare, sepse kishte atje muzikë shumë të lartë, kështu që nuk do më dëgjonit. Kështu që t'ju them pak fjalë për Athens Food Festival që vajta. Nuk ja vlente. Neve provuam tacos, pizza edhe një ëmbëlsirë. Tacos ishin shumë të vogla, do të thënë ishin kaq. Më duket 4 euro njëra. Nuk ja vlente fare. Pizza ishte 7 euro, nuk ishte shumë e madhe, ishte e vogël, edhe ishte dhe papjekur. Nuk ja vlente sepse kishte tepër njerëz, edhe nxitonin me të gjitha, ta banin gati dhe të ta hipnin të ikje, por okay, e pam edhe këtë si experience. Ishte okay, si vibe do me thënë, të shkoje të pije një koktejl thjesht, ishte okay. Tani u ktheva në shtëpi, dua të ndrojmë edhe të flej një super gjumë, sepse nesër duhet të zgjem erët, kam të shkoj në universitet, kështu që unë diku këtu do ju edhe do shifemi nesër. Mirë mëngjes nga dita tjetër. Sa e lava fytyrën edhe është ora të bëjmë skincare-in ton. Kështu që do filloj me serumin me vitamin C që nuk e vura dje. E hapa këtu lartë, kështu që po ve dhe këta. Me janë fryrësit nga poshtë. Nuk kam vjetur mirë farë. Një pump të vogël në dorë. Vure shumë pak në dorë edhe do të aplikoj në gjithë fytyrën. Shumë nice. Tani nga lartë do ve kremin hidratues, Centella, që është në formë gjeli, që ta zbutëm edhe pak lëkurën. Edhe tani krem djeli që ju tregova dje. Më më pëlqevi shumë, edhe aplikimi, edhe tekstura që ka kremi. Edhe tani e kam fytyrën super gati që ta filloj të lyem, të vishem edhe të ikim. Sot që thani, u zjova me nerva, sepse se u zjova se i ha pasyt. Pash këtë pasyren, ju kam dërguar që nga mbrapa kjo pasyra ka led edhe që hapet nga këtu. Tani është e fikur, sepse se i ha pasyt, kishte filluar fikeshe hapeshe vet. Edhe pas e unë e shtëpja këtë që të mbylleshe, nuk mbylleshe. Një sekund t'ja tregoj, sepse më duket do t'a bëj akoma po e hapa korentin. Ja si usiova në mëngjes, disi kështu. Nuk e di çka ka patur kjo pasyra, do t'a qem sigurisht mbrapa që të na thojnë qa problemi ka t'a regulojnë, dhe nervat e mija nuk janë mirë në këtë moment që pasyra po bën këto. Kurse në banjë është okay fare, nuk ka patur asgjë, nuk ishin probleme fare, në dhomën time nuk e di pse më vuren problematike, por do t'a zgjidhe me dhe të, që të bëjmë? Outfit of the day për universitet, pantallonat kafe, këmish beige, bluzë të zezë të thjesht nga branda, edhe kucët të Adidas, jemi super gati. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign. A sign.
mori makinën të re, më solli edhe deri në shtëpi, na tregon tani çka ka makina këtu. Po shlitet. Volkswagen T-Roc. Shumë e bukur, ta gëzosh. Nuk më kupton, por ta gëzosh. Gëzosh. So, ktheva njerëz në shtëpi jam e kputur. Kisha 5 orë mësim sot. Do t'i thuj të gjitha do t'i thuj. Dua thjesht të haj, nuk kam ngrënë as edhe një gjë. Thjesht piva kafe në mëngjes. Një çokoladë të vogël që hëngra. Ora ka vajtur 4 që ta kuptoni dhe unë nuk kam ngrënë asgjë. Edhe pastaj të shtrihem për një orë të flej gjum, edhe të ngrihem edhe të lexoj parsari, sepse tani është situata e vështirë. Në çdo vlog që do tregoj universitetin, do ju them edhe për ç'a studioj, sepse më pyesni shumë herë në çdo video, shikoj komentet nga poshtë ç'a studion. Në Shqip nuk përkthehet fiks, por është pak a shumë menaxhim industrial dhe teknologji. Kështu e ka emrin shkolla ime. Kaq. Desha thjesht t'ju jap këtë informacion që të mos më pyesni kësaj radhe nga poshtë ç'a studioj. Nxorën nga frigoriferi këto. Këtu quhen këto bacon, chicken nuggets. Nuk e di si ti them. Ishin të ngrira në frigorifer, edhe tani do t'i ven në tigan, do t'i pjek pak edhe gati dreka për sot. Bëra salat, që nuk është salat, është thjesht kastravec, sepse nuk ishim domate, por hec mo. Edhe more edhe këtu chicken nuggets, edhe me pak pita, edhe me pak feta. Shumë nice. Motra mos e shiko këtë vlogun, diet nga nesër do filloj. Si janë kështu? Sa u zhja me mamin. Ma më zhjevi mami sepse vajti në guzhin edhe vuri muzikë edhe kërcen të vetë edhe normalisht më zhjevi edhe mua. Edhe ka marrë kafe në tani. Njerëdër në balkon, por i këtu si zonjë. Edhe tani po flisnim me mamin, edhe i thoshja të shkojmë në IKEA sepse radhën tjetër që vajtëm, deshim të marrim një shkallë të vogël nga ato që janë prej druri. Ta kemi në përdhoma ose në kuzhinë kur kemi diçka shumë lart, ta kemi shkallën të hipëm edhe ti marrim gjërat. Edhe kur kishim vajtur në IKEA, e kishim marrë deri atë që do pagonim, domethënë, edhe mami na pikën të fundit na tha, "E, jo lereni çe duam këtë." Arsyem pse nuk e sqarove. Arsyem pse nuk e deshe ishte sepse më duk shumë rëndë në dorë. I duk mamit shumë e rënd. Duaj një diçka shumë praktike për përdita. Po, edhe mami më thoshte tani hajde të shkojmë në Jumbo të marrim një, ka gjetur një sekond tjetër. Edhe shumë e lehtë ajo e Jumbos për përdita ta mbash atje. Po këtë shkallën këtu nga Jumbo, që është e zezë, plastike, edhe ka edhe atë të verdhë nga lart. Mami nuk e merr për bukuri, mami e merr. Po, mami nuk e merr për bukuri, por na duhet edhe pak bukuri në këtë shtëpi, sepse gjithë në balkon që mos e shikosh. Jo, nuk dua në balkon, e dua të jetë, ta kemi në guzhin, po të jetë prej drurit. Mirë, do ta thuj pak ose atë të drurit, nëse shikoj që nuk më. Edhe thoshim tani të shkojmë në IKEA. Është shumë e lehtë. Shkojmë në Jumbo, mirë shka i kur gajtë. Thoshim tani të shkojmë në IKEA me mami. Edhe thoshim mami të hajde të na çojë babi, sepse babi do ikte të shkonte për disa punët e vet. Nuk për kafe ka ikur, ishte s'kishte kafe, duket. Tha mami e mirë prita pyes babin mos na çojë deri në IKEA. Vjen vërdall mami, thot babi ka ikur. Babi kështu është duket nga shtëpia kur dëgjon që diçka themi ne që të na çojë diku, ikën me vrap. Kështu që ngjelëm në shtëpi, nuk kemi njerë të na çojë. E morëm babin në telefon. Do vitë në marë, sepse e gjetëm tavolinën e kuzhinës. Kur kishim bajtur erën tjetër, e kishte sold out edhe tani sërën në sajt, edhe ka erdur tavolinë e kuzhinës. Kështu që po vishemi edhe po vjen babi të në marë. I shkreti deshet shkon të vinte një birë, po i tham ba, duhet të vish. Kanë gjelur veç 5 copë edhe duhet të shkojmë t'i arim. Bërëm gati, unë kura dhe pak maskara, sepse me ndova që pastaj do dalë me Kristen. Kristen ka ikur për sezon. Për sezon qartë tuet në Shqipë? Po, në Shqipë sezoni është 6 muaj, shkon një njeri të punojnë në një ishull, sepse është sezon. Janë periuda pune që punojnë në ishull, vetëm be arit, se njëmë të putojnë s'ka pun. Krista punon në një ishull që është shumë afër me Athinën, kështu që çdo herë që merr leje një ditë, dy ditë, vjen këtu në Athinë, sepse është një orë me anijen. Kështu që sot do vi, kam ta shikoj një dy javë më duket, edhe pastaj do shikoni që kemi planifikuar në vazhdim. Harova t'i ndroj qërapet edhe po dal tani me funde dhe qërape Nike. Outfit of the day me mam kën këtu. Ku është babi? Po na fshehet. Ja ku është bisha.
edhe po nxitojmë, po vrapojmë sepse ora është 8 edhe në orën 9 mbyllet, kështu që duhet të arrim të shkojmë të shikojmë për tavolinë dhe ato gjëra të tjera që duam të marrim. Kemi erdhur të paguajmë, edhe duhet të shikoj si do reagoj babi. Njerëz bënin gjithë këto 490 euro edhe babi tani e shikoj që nuk është mirë. Duhet të shkoj të marrë një hot dog sepse do më vrasë. Morëm këtu hot dog me Coca-Cola, me patate, ma memori akullore dhe porim këtu jashtë, po hajmë të gjithë. Kemi ngjerur veç ne këtu. Mami këtu po han patatet që nuk hëngra unë sepse ma memori akullore, edhe këtu është bosh. Sepse ora, sa ka vajtur ora? Se nuk kam as bateri, 9:30. Patjetër. Kështu që duhet ta vash avash të ikim. Ndiem pak shumë vet këtu. Mami si ndihesh që bam shopping edhe çmendëm babin prap. Unë shumë mirë. Babi nuk e di. Nesër kam mundësi ta çojmë në doktor zemre të bëj një vizitë se është shumë mirë fare sot. Jo, se pastaj do prishë edhe lekë të tjera për doktorin. Lere. Ata do psojë edhe një marrëdhënie me sa cerebrale. Tani është atje, nuk e di po shikoni vet. Edhe thjesht po bën xhiro me cigaren në dorë, edhe mundet të përballoj që prishi sot 500. Sa? Dy apo dhikse se ishin mbi 500, pandaj të ndarë. Ua, sa paguam? Ba, si ndihesh? Shumë, shumë mirë. Me i lumë të së ndihë në njerë. Gji, njen. Ato që më bëtë sot ju? Sa e di fatura? 550. A e me nuk që nga shumë një 50 që pas kemi kaluar, unë kujtova se se. Ula tani mbrapa gushi-gushi me tavolinën. E gushinës. Nuk kam dritë tani, më mbyllët edhe dritën. Unë të një njerës u ktheva në shtëpi. Edhe kam një problem si njeri, nuk e di pse. Tash që parë që do vesh këtë fundin roz që kam, që është deri poshtë që e patë që parë, do ta vesh që të jem gati dhe për pastaj që do dal me gocat. Edhe unë këtë outfitin, tani që e kam veshur në Ikea edhe kam parë një, dy, tre orë që e kam të veshur, tani nuk më pëlqen më. Jo, nuk më pëlqen, më lodhi. Dua diçka tjetër, kështu që do ndrojmë prapë që të dalë. Shumë nice. Vesha fustanin tim të zi, është i shkurtër, ka këtu një hapje, është saten. Edhe jemi gati, po presa një goza të vinë të më marin, edhe do i kin. Edhe për sëri ashtë, po shkoj të gjej Krisën të një. Erdhe deri poshtë, do lën nga ashensori edhe shikoj këto jashtë. I kanë lën prindrit këtu të shkalla, ti marin njerësit sa i kemi bler, të reja, kush do, hajdeni të shkalla jonë të mirni. Po kthehem edhe njerë lartë sepse duhet i qoj në shpi. Po këto me ma qila të shkalla, apo ti marin njerëzit? Po me! Dhe gazi! Ok, qa, qa. Ku je o Krista? Ke humbur ka qëto? Hey! Të kërkoj njerëzit! Ju ka marrë mali? Po ti, së ne i varë fare? Kam qenë pun. Ej, ke qenë pun, ti ja, puntore, gocë puntore. Do këthesh me lek. Vajtë unë kohë që flia dhe i nërën 2, 3... Ta një zio e shera, ta? Ta një nërën 7, jam kam. Sa dolem nga dyqani, pivëm diqka shpet e shpet, se ta një kemi të bëjmë një surpriz. Ka dit lindje një shok, kështu që jemi mbledhur të gjithë, po mblidhemi ta një të gjithë dhe me thënë. Edhe do shkojmë, kemi marrë tortë, të shkojmë të bëjmë surpriz. Këtu është Katerina, më tha hape kamerën tani që erdha unë, se tani duhet... O, da, ku? Wow, ku shërdi? Bisha, bisha! Këtu kemi tortën, e mbajmë, si fëmi e kemi. Këtu kemi Krisën, o, po, po. Mirë që kemi fese dhe mblidhemi të gjithë bashkë, se nuk të shikoj. Dhe thëndi që punoj unë, që u flëkshë. Kam thënë që ke vajtur sezon tja e. Po shqiptare, që do me thënë sezon? E shpjegova pak që parë, po besoj që e din. Sezon, sezon. Yes, sezon. Ti punon në Anastasia që nuk të kemi parë as ty? Play o pap. Play o pap, yes. E. A të zinë që është play o papi? Nuk e janë, nuk... Jo, se kishë në Shqipëri. Bijos, bijos. Jemi ullur këtu, po presim... Surpriz e papar! Po jam, unë atakus dhe bësë të... Anë si është e të labit si? E ka bërë gati tortën Krisë dhe tani Anastasia Pohan. Tori, tori! Nuk ka dalëre, nuk ka dalë janë në dyqan. Ka ditë lini një shoku jonë. Po? Edhe do t'i bëjmë surpriz. Surprise! Surprise! Stres, shumë stres për një surpriz, valaj, shikojni pak. Po që në të gjestë alvanikareve? Je stresuar shumë, ha? Shumë je stresuar, po, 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 po. Kemi. Shkemi. Shkemi. Për shëndetje. Për shëndetje. Kanë shpere, jasë. Sa të person. Për shëndetje. Për shëndetje. Prezident. E di Rama. Gjekronja po
krisis tis njasis ta pas. Përshëndetje nga dita tjetër. Unë si ova sot, me shi, me një kohë të keqë fare, edhe nuk desha të ngresha nga krevati fare, por arriti ora. Duhet tani të ri të bëj pak drek, sepse do vje dhe babi edhe doj të haj në një gjë. Do bëj carbonara, mami më ka skuqur bacon, e ka vënë në frigorifer, edhe më tha bëj gjithë të tjerat, ka shu që do zhjim makaronat bashk, edhe ti përzhjim me pana, me gjëra. Edhe më bas ushqimit që do bëj. Do bëjmë IKEA haul që nuk ju tregova dje që amoram, por do ja u tregoj sot. Makarona, carbonara në kam qarë. Edhe tani që hëngra buka dhe mora energji, it's haul time, si IKEA haul time. Dua të filloj t'i them që i shikoni pak a shumë gjërat këtu nga mbrapa. Tavolinën nuk do ja u tregoj tani, do ja u tregoj pasaj kur të vinë mami dhe babi në shtëpi, që ta bëjmë, ta rregullojmë edhe ta vëmë në kuzhinë, ta shikoni pak a shumë si do jetë. Do filloj me shkallën. Për këtë shkallën vajtëm deri në IKEA, vajtëm për tavolinën njerë, pasaj vajtëm edhe për këtë shkallën që nuk e kishim marrë radhën e parë, është kjo këtu, është prej druri, shumë e thjeshtë, shumë e bukur, mbyllet, edhe këtë do të shikoni pasaj që do të regullim, sepse tani unë vetë nuk mundem të ta bëj, dhe tani përvazhdoj me këtë. Mami mori edhe një tjetër tapet për banjon, e mori për banjon është disi kështu tekstura që ka materiali. Shumë e bukur, shumë nice, se thjesht beige, edhe mori tani për behar, sepse ajo tjetra që kishte marrë për banjon mami, pak shumë e trash. Ishte dhe e vogël, kështu që tha mami le të marrë edhe një madhe madhe ta kem për në banjë. I thash shumë okej, ishte dhe shumë e lirë, më duket 4 euro, dishka e tilë. Vazhdoj me këto. Këto tani mora 4 nga këto. Janë që ti mbaj libra, do me thëmë. Unë kam vën rafte, por nga në këtej edhe nga në këtej nuk kanë gjë që të mbajnë librat. Kështu që mora këto, ti ve librat këtej edhe andej, edhe këto ti mbajnë të rinë drejt, lartë. Po vazhdoj me këta këtu. Kishi marrë si këto radhën e parë, po e kishi parë të vlogu e motrës. Edhe janë për organizim, e mora dhe një, sepse e pash që në kuzhinë ngelon shumë gjëra jashtë. Edhe thash të marrëm edhe një tjetër të vëmë këtu makarona gjëra. Ne kemi brenda në sirtar, por të jenë gjërat organizuara. Vazhdoj me këto. I thash edhe radhën e parë që kisha marrë disa varse, po tani i mora edhe 8 copë të tjera, sepse i thash që do t'a bëjmë bashkë bashkë, kështu që çdo herë që do shkojmë në IKEA, unë do marrë edhe një tjetër, derisa të heq të gjitha ato që kam të vjetra, që kam varse portokalle, jeshile njërën tjetrën, edhe të kem të gjitha të bardha, edhe që është prej druri, apo janë të bardha, edhe shumë më pëlqejnë. E vazhdoj me këtë këtu. Kjo këtu tani është për krevatin tim. E mora për tani për beharin edhe këtë, sepse është shumë e lehtë, edhe nuk kisha një të bardhë, kisha veç ato që më kishte marrë mami gri, mauve, roz, që i kam me lule, ka qko. Kështu që i thash mami, okej, na duhet edhe kjo, tani, të kem, por, unë mendova edhe timri, sepse nuk duhet të mendojmë veç tani për tani, behari. Edhe në timër që do bëj pasaj, kështu që thash. Të marrë edhe këta, që këto janë tani safe, për jastëkët, edhe mbulesi organi. Nuk i shikoni mirë tani juve, por është e bardhë edhe ka disa vija që janë shumë të leta, do me thënë nuk duken shumë mirë këtu, kur të ave në krevat do të shikoni.
Edhe me që mora ambulesi organi, që mungon dhe pastaj? Jorgan! Mor edhe një jorgan të bardh. Ju kisha treguar që unë kam një jorgan me princeshat e Disney, kam një tjetër me lule, dhe me thënë, janë të gjitha... shumë keq. Kështu që thashtë marrë këta, më duk okej, më duk i mirë. Tani, mori mami këta jastëkun këtu, që si që shikoni, shkon fix të koka, edhe ashtë që të ndimoj shtëllën kurizore, që mami ka shumë probleme me mesin, me kurizin njërën tjetër, kështu që sigurisht do të ndimoj shumë kjo. Do vazhdoj me këta motra, kjo është për ty. E radhën tjetër që kishim bajtur një kja që ishte dhe motra këtu, i kishe thënë mamit, mami, mere këta për në salon, ta vesh atje në tavolinën e mesit që ju kanë treguar që është divani paka shumë, dhe vesh dhe një gjë lart, edhe mami thoshi që jo, se kjo është gold dhe nuk do shkoj goldi me salonin, por pastaj mami ndryshoi mendjen edhe tha, ah, mbas edhe të shkonte, kështu që më tha, hajde ta marrim. Edhe do mbaroj holin me këto të dyja. Jam mbrojtse për tavolinën që kam unë të dhëma ime. Që të mos gërvishtet, se ju kam thënë që ka bërë babi me karton gjesi. Kështu që gërvishtet shumë kollaj, edhe i mora këto të dy, o t'i dhe lartë, nuk do duken fare, edhe do jenë shumë të voliqme, besoj, shpresoj. Kjo ishte holi. Edhe pastaj do t'i dhem në përbëndet. Regulojmë edhe tavolinën. Tavolina, t'ju them tani që ishte durat nga Tezi Vjollca. Ne e bëri Tezi Vjollca durat për shpinë e re. Tezi Vjollca, shumë falemderit. Kaq, ika. Harova fare që kishim edhe këtë. E mori mami këtë, që të vej lulen që kemi në salon. Kështu që mori edhe këtë, të vej këtu lart edhe të duket bukur. Tani mbarova. Të mirë e kam bërë karbonaren. Shumë të mirë. Njërës kisha haruar fare që kisha mësim me makinën. Ma drogovi mesajë a mësusi, a më tha që jam në rrugë po vi. Edhe unë jem kështu. Kështu që po vishëm tani, shpet e shpet, ti mblet pak edhe flokët, apo ti le poshtë. Vura pak buskuq të mos dukem si e vdekur, edhe tani jam gati. Sa dola në rrugë, mësusi a sa arriti e pash atje, sa ndalovi me makinën, edhe unë po shkoj. Rikthimi në shtëpi. Edhe kjo është rezultati. Edhe duket shumë e bukur këtu dollapi, se sa nga ana këtej, t'ju tregoj, që janë, i shikoni, kam të gjitha ngjyrat këtej. Avash avash, do t'i ndrojmë edhe këto, por avash avash. Mblodha paka shumë si që patë gjerat që morëm në IKEA, jo të gjitha, por ato që kisha mundësi, i mblodha. Edhe tani morë para laptopin, edhe po filloj të lexoj, se vajti natë edhe unë akoma po ri. Për shëndetje nga dita tjetër, e hap këtë vlogun në bas dite, sepse gjithë mëngjesin lexova, pastaj vajta edhe për mësim me makinën. Kështu që thash, mos ju mërzit me këto gjëra të njëjta çdo ditë, e hapa tani sepse ka erdhur mamka ime në shtëpi nga puna. Edhe na solli edhe perdet. Mami kishte vajtur edhe kishte porositur perde për sallonin që nuk kishim. Ose më mirë që kishim, por nuk ju pëlqente juve. Po, si i kishte mami me lulka. Edhe mori tani ata, duken. Mori këto të bardhat që tani ka vënë në një anë sepse i e kurosi. Jo këto, një.
A, një, po, më falë, po. Por, të një kemi një problem. Nuk e kishtë logaritur mami që do kapte në air condition lartë. I thash lartësin nga Shkopi, më kërkoja i deri poshtë. Por nuk e logarita që me truk dhe i dugishta më lartë. Bukur. Po, edhe që do bëjmë tani? Tani nuk e di ose do në ngrim kondicionerin më lartë. Do na vras babi. Do na vras babi. Perdhja mua më pëlqen shumë, ka një material shumë të lehtë, lino është. Jo, po duket pak si lino. Shumë më pëlqen. Edhe këtu lart e kemi bër me këto gol, që ju thash që do shkojnë me këta. Desha t'ju tregoj edhe tavolinën për bohor, babi nuk e ka bër akoma. I thash mamit, tani do ik. Edhe thoj babit kur ta kthem, ta keni bër tavolinën gati që ta tregoj në vlog. Unë tani do hy për një banjë një herë, edhe pastaj do herë do dal nga banja, si ta kem lart trupin. Po. Tre herë do, nuk e di. Pastaj do shkoj për shopping. Një shoku im do të shkoj për shopping, edhe më do edhe mua me vete t'i jap mendime, kështu që do shkojmë bashkë. Ai që do të do me vete për mendime, duhet edhe të pagoj. A, duhet si. Të më marrë edhe dhuratë edhe mua. Që jepen mendimet e iken nga shtëpia. 1 2 3 4 5 fustane. Sa do lënë nga banja? Edhe është ora për skincare-in një herë, të luhemi pak të bëhemi njerëz, edhe pastaj të vishemi. Edhe këto flokët tani që nuk isha kohë t'i laja se desha t'i laja edhe flokët tani, po nuk do arrija. Po i lag një herë unë flokët tani, që t'i kap lart, edhe tani i krem lart flokët. Do i vë edhe pak lëk që të rinë në vend. Flokët janë super gati. U vonuam pak të dy. Ora tani ka vajtur 7:30. Edhe duam edhe 20 minuta që të shkojmë atje. Edhe dyqanet në orën 9 mbyllen, kështu që unë thash që le ta lëm të shkojmë një ditë tjetër. Të shkojmë më herët, sepse tani nuk do arrim të gjejmë edhe diçka. Tani do shohim, shoku im do vijë, nuk e di ku do shkojmë, po nuk vajtëm në qendër tregtare, do shkojmë për kafe. Do shohim. Ma. Mirupafsh. Nuk do shkojmë më në fund në qendër tregtare sepse nuk na del koha, por do shkojmë në Jumbo tani. Edhe pastaj do shkojmë për kafe. Po shkonim në Jumbo, edhe erdhëm këtu lart, sepse desha unë të nxjerr foto sepse kishte diell të bukur tani në këtë orë. Edhe pam që është hapur këtu, Pepco quhet. Edhe kujtova unë që e kam parë në TikTok, kështu që do shkojmë të shikojmë çka ka edhe atje, sepse kam dëgjuar që ka çmime shumë më të lira se Jumbo. Do shohim. Njerëz këtu ka shumë gjëra të bukura. Domethënë këtu që janë set katër bash, janë vazo të vogla që i vënë domethënë ose në kuzhinë ose njërin tjetrën. Edhe kisha parë edhe në IKEA këto, edhe 10-15 euro, edhe këtu janë me 2 euro njerëz. Edhe tani dua thjesht të ik të shkoj në shtëpi ta marr mamin edhe të vim bashkë të marrim gjëra për shtëpinë. Ikëm nga Pepco, morëm disa gjëra, i kemi këtu mbrapa, do ju bëj pastaj një mini haul kur të shkojmë në shtëpi. Edhe tani po shkojmë për kafe. Nuk e di për një koktejl, një kafe, një gotëver. Të shohim. Sa yra në shtëpi edhe shikoj këtu shkallën që është gati, shikoj edhe kutitë e tavolinës të hapura. Kështu që le të shkojmë në kuzhinë të shikojmë. Telio, shumë e bukur. Bravo ba, të lumshin duart. Kjo është njerës tavolina jonë e re, me zi po prisja të shikonit edhe juve. Është rumbullake, e zi edhe unë rumbullake, sepse mami deshte ato katroret, po mo më pëlqen rumbullake. Edhe është rumbullake dhe poshtë, shumë e bukur. Ma të pëlqen? Ta gëzojmë, ta gëzojmë. Ta gëzojmë, Elena, ta gëzojmë. Sola dhe unë disa gjera. Ja të shikojmë edhe ato. Ja të shikojmë edhe ato. It's Pepco haul time. Edhe fillojmë me këta. Mora këta kuvertën për në salon. Është fikse ngjyra e salonit. Po. Edhe e gjetëm me 10 euro në Pepco. Ka për masa 2 me 2,20. Shumë e madhe është. Edhe mora sepse mami tani ka në salon një kuvertë tjetër që është leopard. Edhe tham ta hiqem atë se nuk bëhet fjalë në salonin tonë të jetë ajo.
problemi math se duhet të mbulojmë me të njëjtat ngjyrë. Po, kështu që e morë për dimër më shumë se është trash si i kuvert. Mora një qeri për dhomën tim. Jo qeri. Në shqipi themi qeri, në greqisht themi qeri, në shqipi themi qiri. Qiri. Mora një qiri për dhomën time, është kjo këtu. Po, është nga soja, prandaj e mora, desha të provoj një qiri me soja. Edhe është kështu brenda me dy kandila, me dy kandila. Jo kandila, dy spango që digjen. Me dy spango që digjen. Jam bajer? Nuk të pëlqen. Jo, e mirë, është bajde. Okej, okay, mua më pëlqen. More edhe një qiri tjetër për salonin, bol. Sepse me që e morëm tani tabakan gold. E kemi edhe perde tato gold që i dregova. E, duesh edhe një qiri tani që të mbyllesh e mua beti. Kjo është e madhe. Edhe ka tre fitila. Tre fitila. Tu ka edhe këta para. Edhe kjo shumë estetik, shumë më pëlqen. Jam bërë këte. Kjo të pëlqen, pra ndaj kjo mora për salonit të. Edhe kjo e madhja bënte 5 euro, kjo e madhja. Edhe kjo e vogla për dhomën time bënte 6 euro, sepse kjo është nga soja. Pra ndaj bënte kjo më shumë se ajo tjetra. Kishte tani kabel për iPhone-in. Edhe unë karikusat e mia, do 2 muaj i prish, kështu që e mora sepse ishte veç 2 euro. Kurse në dyqanet e tjera që e kam qetur, ato që nuk janë originale, normale, i kam qetur me 10-15 euro, ja vlente shumë, 2 euro. Kabli. E mora në fund këtë kuletën për veten time, sepse desha një kulet të vogël. Nuk është që më pëlqevi dhe thash oh, çka kulet, wow. Por thjesht ato kuletat që kam tani nuk më nxejnë me çanta të vogla. Shumë nice. Ky ishte holi, kaq mora. Kisha edhe gjëra të tjera, unë desha të marr shumë tani që shikoja. Por herën tjetër që do shkoj me mamin. Të kem sponsorizuar. Herën tjetër që të kem sponsorizuar. E ha tani me tabaka gold këtu, me qeri gold këtu, atje afër ditkën, lulkën, edhe ato të bukurat, shumë më pëlqen tani salloni. Do ikë edhe ajo kuverte që ju thash që është leopard që e ka mami atje, dy kuverte e re, po e vura tani të light. Solla edhe shkallën këtej, të shikojmë. Ah, shumë e lartë është. Dropping like it's hot, yeah. Si mbëllet? Ja, shu, e 32 krat nga pak ato. Ingre lart. Edhe basta e shtën. I drop it like it's hot. I drop it like it's hot. Na jena mbretër. I drop it like it's hot. Do? Kam grën. Edhe diku këtu, erdi ora t'ju lem, sepse do t'luem edhe do plegjum, edhe unë edhe mami. Qa do bëj, do t'luem? Si quet? Do t'a heq make-upin? Do t'a heq make-upin, nuk thuet. Mirë, do t'a heq make-upin, do laem, do me thanë. Po. Ok, kështu që ne do shihemi si gjithmonë te videoradës.